Verdita, se zabavnje vidim ga Free Fire Garena. Dhe... Dhe mos harë një gjë, për pas të një stabelojë. Mos harë një një like, subscribe, comment. Atëm. Press to add the bell. Still going. Jemi 4 për së këtër. Dhe shikojnë kur do fitoj, neve ose ata, ose ata ose neve. Njërë s'ka rëjnë në të ndërë. Më vrapa njo jo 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 What? E dhe këte vrë Aha Tërtës Dhe qëka Gjus rëtë të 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 Oh my gosh Edhe Të indikuam Po së kështë indikuar Në më është kërëtim Zero, zero, do ninho, do ninho, do ninho, ninho, ninho. De Some omëp Pse kjo videoja është Shë interesante Në më bush për pasë Së më ka vrarë Asë njësë Eva e Steven dinja e dinja pëse është 3 që për të vërë të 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 presë ka të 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 pëse të pëse Eva e pa juhu Alright.
Vedi, Sanita. Pensate a lei. Quel che è un bello cazzo. Double kill. This is a bit thunder. I'm a never ever to. Goodbye. Posso che stia. Sai dove? Sai che morai, dai, dai. Vesti molto scogliosa. Ti vlas. Che scadito lo farà? Udri, ma vai, не знаю, да играешь. Я уснул. Пока. Ну, там не туда, утри не туда, да мало. Так, я их вон не слышал. Киваш мой спит. Только с какой интернетки.
Ele é um reto e outro é índio. Quase. Kurza fetar i sjön, trävas trä, så du vet att du har så ny, vad så ny. Nope.